Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim këtu në Radio Televizion e Adrianet. Unë sot jam me Fatmir Merkoçin, protagonist i ndryshimeve në vitet 90. Zoti Merkoçi, mirë se erdhët në emision Këndvështrim. Mirëmbrëma. Mirë se u gjeta. Faleminderit edhe për ftesën. Arsyeja kuptohet pse u kam thirrur sot, është pikërisht 20 shkurti. Kan kaluar rreth 27 vite që kanë kohë. Po. Si e kujtoni? Duke patur parasysh edhe protestën e ditëve të fundit të opozitës. Ah, protesta e opozitës në gjallë atë ndjeshmërinë atyre viteve, ku ne protestonim, po protestonim në mënyrë ndryshe. Çka do të thotë që nuk i kishim me organizime, i kishim me protestat të dalur në mënyrë të lirshme, protestat që lajmërimet bëheshin gojë në gojë, nëpërmjet shoqërisë, nëpërmjet njerëzve, merren zhvesh që do bëhesh kjo protesta, apo do mblidhemi këtu, do mblidhemi aty. Ndërsa sot por ndjeshmëria gjithmonë ngelet e njëjtë, sepse është protesta dhe fjala vet, fjala protest, revolt, demonstrat, janë fjalë që të rikthejnë në ato qa janë bërë më parë. 20 shkurti është, unë e kam thënë edhe prapë deklaroj që është data simbole popullit shqiptar. Është data simbole popullit për të vetëm arsye sepse ai 20 shkurti është bërë nga populli. Dhe duke qenë një revolt ose më mirë të themi një kërkesë për nga sindikate pavarur për të bashkuar greve studentëve të cilës ishin futur në greve urie. Kjo protest, ose nuk mund të quaj as protest në atë kohë, po ishte bashkim i popullit Tiranës për t'ju bashkangjitur grevës studentëve, pra në mbrojtje të grevës studentëve. Për t'ju dhënë për kraje dhe për qënë të pranishëm gjatë gjithë kohës në grevën e tyre. E theksoni popullit i Tiranës, dhe thonë. E theksoj popullit i Tiranës, sepse në 19 shkurt u bëm ledhe e sindikatës apo krijuar dhe u mor një vendim që të bëjmë një thirrje popullit, klasës punëtore, kryesisht, sepse në atë kohë ishin të organizuar në përndërmarrje fabrikën të tash. Dhe u bë një deklarat ku u dërguan televizionin shqiptar, i cili u lexuan televizionin shqiptar si realisht themi dhe realen, u dha si deklarat, dhe në orën 10 darkës, të lajmet e orës 10, se këshu ishin në atë kohë lajmet, u përgënjështrua kjo deklarat, duke thënë që kjo është një tubim i palishëm. Në këto kushte, ne nuk ishim të sigurt nëse ky kundralajm do bënte efektin negativ të këtë njerëzit. Plus, ishte edhe faktori tjetër, që në atë kohë duhet me e lejë ndërmarrje për të braktisur punën apo njërën tjetër. Çuditërisht, njerëzit nuk morën leje, nuk pyetën as për lajmin e televizionit shqiptar, nuk pyetën as për atë që është tubimi palishëm, por populli i Tiranës ju drejtua qytetit studentit. Ju me drejt thoni pse populli i Tiranës, sepse aty nuk kishte parti. Ishte thirrje e sindikatës, nuk ishte thirrje e partisë politike. Dhe aty ishin të gjithë ngjyrimet e majtas, djathtas, ekstremit, majt apo ekstremit, djathtë, ata që kishin vujtë në përburgje, më dhënë, ishe gjithë shtresa populatës, nuk ishte të ndarë, dhe thash duke qenë se ishte thirrje sindikatës, populli u përgjigjë. Ajo që bënde përshtypje, më dhënë, ka bërë përshtypje që është momentin e parë, sepse me kryetarin e sindikatës, Gzim Shimën, kur vajtëm në mëngjes në qytet studenti, gjetëm njerëz, nuk them se zgjetëm.
kishin ardhur para nesh aty, por ajo që ishte më kryesore, numri shtohet çdo minutë. Pra nga gjitha drejtimet e qytetit, studentit vin njerëz. Çka do thonë, kishin lënë punën dhe drejtoheshin qytet studentit. Ky ka qenë ndoshta ai çik momenti më delikat i asaj dite. Kur sheshi u mbush plot. Ku njerëzit nuk kishin më vend, si thua, të rrinin. Më dhënë, e gjithë si përfaqe e sheshit, qyteti studentit ishte te mbushur. Dhe aty u morë një vendimin, në thotë, gdimin qa të bëjmë, thotë, i themë, zdimin qa të bëjmë. Kështë marë një qëndër zëri dhe u kryu një e i balkon të godina aty, për balë grevës urijës, ku flitë se gjdo njeri. Aji u lasit si një tribune hapur, për të folë gjdo kush, për të nxjerrë atë që kishte. Mirë po, populli, do më thonë, ishte në trystinë e këti podiumi, themi, këti balkonin që flisë çdo njeri, apo ke pjesa e studentëve të cilët edhe ata ndonin për krajën. Vlen theksojmë sepse në datën 19 shkurt ka qenë në gëzim shima në emër të sindikatës të cilë ka bërë takim me studentët, duke i dërguar dhe mesajin dhe që ne do t'i mbështetësim. Një takim të cilë studentët dhe kam pritur mjaft mirë dhe, si me thënë, u çliruan dhe, ose edhe nuk e besuan shumë që do t'jetë këj popull t'u me ne apo s'do jetë. Kështu që kjo kështu nisi. Nuk kishim bërë ndonjë program që themi që dëgjoj do bënim këtë dhe do bënim këtë, do marrësh kjo fjalim apo do bëj. Çdo gjë ishte spontane, çdo gjë ishte e lirë. Mas gjysora, nuk di, diçka e tillë, më tepër që po flisnin njerëzit. Më flasim tashi aty dhe themi çfarë do bëjmë me këta njerëz. Po flasim, po çfarë do bëjmë, ku do arrijmë, si më thon. A e thot, zimi thot, shkot parkën lartë, thot, edhe shif gjëndin atje, unë jam tu poshë, po kontrollojmë këto me gjithat atë tjere. Se shumë nga folësit në fakt ishin edhe sindikalistë. Por, logarisni është viti 91, ku njerëzit nuk ishim mësu me mikrofonin. Nuk ishim mësu asë me ndalën në për tribuna, apo edhe flisin mënyrë tepër të cilëtër, tepër të lija, atë që ndjenin e thonin, nuk ishte me letër, nuk ishte me protokollë. Kështu që i ngjitem lart për të kontrolluar pak a shumë situatën, për ta parë. Dhe aty pastaj kam gjetur Ilija Terpinin, i cili gjironte gjatë gjithë kohës. Në atë mori, duke parë si duket që njerëzit u shtuan shumë, duke parë që folësit ishin të pakontrollueshëm dhe shanin regjimin, shanin Ramizalin, çdo njeri, domethënë, shanin mënyrën e vet të tyre, pa kontroll fare. Atëherë këta u dërguan policinë aty për ta mbyllur. Në këtë kohë, pasi vin policia dhe kërkon që ta mbyllë, unë i them, jo, s'kemi për ta mbyllë, do ta vazhdojmë. Ai thotë, do mbyllni edhe nxorën armët. Në këtë kohë kërkuan ti merreshin Ilijes me që gjiron dhe gjithë turmën, ti merrnin kamerën për ta pasur si material. Në atë kohë nuk ka pasur. Për të identifikuar personat që ishin aty. Patjetër, për të identifikuar personat, se Ilija kishte një kamerë dhe një aparat fotografik i bënte edhe foto. Në një përleshje që themi përleshje sepse ata shtynin, ne shtynim njërin tjetrin. Erdhi një moment i shumë kritik, kur ata nxorën armët, sot gjithkujt mund t'i duket gjë kështu, po mos harro se ishte shtet diktatorial, ai edhe të vrisë edhe të pagute. Atëherë jap mikrofonin mendë si them, ishte mendë bulku me gjithë Marietën, Marieta Larin, të dyja kanë qenë aty, dy femra kanë qenë.
Jap mikrofonin me që mundon e njifsha. I thesh, nxirën njerëzit para komitetit qendror. Aja bërë një thirrje që gra, motra, ku diu. Dilin do protestojnë para presidentit, kam kap mikrofonin, kam thënë gjithë para komitetit qendror. Në këtë kohë kam marrë Ilian, kam zbrit poshtë. Aty pastaj ka qenë ajo pjesa detyrimi moral, duke qenë se isha protagonisti i nxjerrjes së njerëzve në rrugë, si më thonë, detyrimisht duhet isha vetë aty për ta ashtu. Dhe realisht atë ditë them se e kam kryer detyrën time kashi njerëzve, flas gjithmonë, të cilët më ndoqën nga pas. Përsa i përket pastaj përleshjeve të cilat u bën fillimisht tek liceu artistik. Ju në fakt më bani mend si personat që jeni plagosur gjatë së protestës. Po. Dgjoj, di si është puna. Problemi është se ata kishin skenaret në dorë. Ne ishim popull i cili nuk dinim asgjë. Ne protestonim. Ne protestonim për këta student që ishin kështu. Por njëkohësisht kuptohet që protestonim edhe për kundër këtij regjimi. Ne nuk e dinim se çdo na gjente. Ose nuk e dinim nëse këtë turm njerëzish ishte në qytet studentë, por tek e fundi bën një thirrje që do zbresin poshtë, pa do zbresin të gjitha, po nuk do të zbresin edhe këtë, nuk e ditë njeriu, ha, se mund të zbrisin 5 vet, mund të zbrisin 10 dhe nuk zbrisin tjerët që ndronin aty. Kështu që kur u futëm tek liceu, realisht unë kam menduar që jemi shumë pak. Sepse këta vendosin një gardë aty ke liceu. Dhe të gjithë njerëzit që zbrisin nga qyteti studentit, këta i drejtuan për nga rruga Elbasanit poshtë. Nuk i lanë të futen më aty. Dhe ne ngjerëm si miu në çark. Do të thonë nga rruga jonë ishte nga godina e qeverisë deri tek liceu artistik. Ky ishte hapësira e onjë në lëviznim. Në këtë lloj hapësire që ata na lan, aty na goditën me një makinë ujti, ha, me presion, e lyer ajo me bojë të kuqe se deshën edhe të na identifikonin. Domethënë ata i kishin marrë gjitha masat. Ata e prisin ndoshta që diçka do ndodh. Pastaj na sulmun me qen. Me shkopin gomen, godistin bonin, domethënë u dhe në një moment kur kam parë që aq pak njerëz, realisht është edhe ajo ndjenja e përgjegjësisë, mora këta njerëz i solla këtu dhe qa. E jam drejtu drejt kryeministrisë për të vazhdu. Aty ka qenë një gardhë, një me ushtarë, një komandant i cili nuk në leo dhe ta kaloni më, dhe i sa tha që ose ju do kaloni këtu, ta të bëhet gjakderdi. Në një moment i kam thëmë, për letë vritimi, si me thëmë, që ose në konsiderohë sërb, letë vritimi dhe maro kjo punë. Ai nuk e zgjati realisht, vetëm kaq ka thënë toga armë mbush. Ata mbushën armët, ky tha zjarr, ata të bën zjarr. Najër këto. Po si qyr zotit. Po kjo është bojë, si qyr zotit gjytë najër, se të kishin gjytë në turmë, ne kishim shi komplet. Si ishim afër fare, ishim 5 metër larg, 2 metra larg. Trup me ta, po kur thanë armë mbush, ata drejtuan armën njerëzit pak a shumë spostun, kur gjytën najër, realisht. Në më nënë, a i të regoj forcën që këtu jo, që do bëhet gjak derdhja. Në është ta, sot masisës dhe sa vjetës, në është ta, jo se nuk e kam thënë edhe, e kam mohuar, kam thënë edhe atë që më mirë të ishim vra 100 vetë, 200 vetë, 1000 vetë, unë i pari, e tjerë nga mrapa, sepse në është ta do kishim fitu shumë më tepër. Pse thonë e zë? Po se do dëgjo. Ka një ngërsh, do me thonë. Ne vërtet u ngritëm protestë, vërtet e kërkuam, vërtet e bëm. Nuk e pakti atë efektin që pritit kishte?
nuk e bëri efektin që pritet kishte, domethënë ai protest? Jo, efekti ne nuk dinim, dëgjoj, nuk mund të them në sepse pastaj do dal jashtë vetes, unë nuk mund të them tani që dëgjoj se unë e dija që do bëj këtë dhe do japi këtë efekt. Unë nuk e dija se unë dija vetëm kaq që jam drejtuar Komitetit Qendror për të protestuar. Ne nuk kishim armë vetë. Ne nuk kishim asgjë me vete. Përveç durve ne s'kishim gjë tjetër. Pra ne nuk kur nisim me u përlesh me policinë, me ushtrinë e tyre. Ne ishim thjesht protestues. Kaq kishim dorën në atë kohë. Nëse përfundimisht kur thot dil nga Inima, thot edhe dil në bulevard. Në këtë moment kam gjykuar se në bulevardin do ta gjeja hapur. Çuditërisht kur kam dalë në bulevard, kam parë që aty ishte i bllokuar me tanke, me ushtare, me mthet thash. Kur kam kaluar në bulevardit, jam një ke hotel Dajti. Aty e kam deklaruar që është në atë kohë dhe prapë deklaroi në etan se ka futesh në hotel Dajti, unë shkosha në protest. Për të rrëzu, unë shkoha për të protestuar në shesh. Kam kthy kokën dhe kam parë atë lumin e njerëzve. Aty kam ndier përgjësia akoma më të madhe, pamërsisht ishte shumë i ri, më kupto drejt. Nuk kishim përvoja proteste, por kam ndier një përgjësi shumë të madhe për sa i përket qoftë edhe atyre jetëve të njerëzve, qoftë edhe atij shkopirit gorë mund si hata i tjetri. E kupto? Nëse kur arritëm në shesh që fillimisht kam hyrë të kali Skënderbeut, se ishte si shkalla e ka qenë kështu. Ashtu është edhe tani. Kam parë vetëm një shesh të rrethuar nga policia, nga ushtria, me blinda, me qen, me çdo gjë. Çka do të thotë që Ramiz Alia e kishte plotësuar kuadrin ligjor të dekretit të tij të 17 janarit për ruajtjen e monumenteve, dhe kishe vënë forcat e rendit për ta ruajtur. Çuditërisht urte e mverin se Skënderbeu nuk e rujte. Po ta kishim hedhë Skënderbeu, s'kishin thonë gjë ata. Se su rujte Skënderbeu. Në këtë moment duke pak të lloj situate dhe njerëzit që vinin, sa vinte dhe shtohesh, se fillonin dhe zbrisnin, nga gjitha anët është i të rrugës, nuk them vetëm më nga rruga Elbasanit apo nga Bulevardi, por vinin nga rrugë Durrësit, nga rrugë Kavajës, nga treni, nga se ashtu është ndërtuar e rrugë që ka kryqëzime të shumta dhe fillon të vinin. Atëherë i them tyre që ja, ne duhet ta çajmë këtë rrethim, si më thonë, kemi dalë aty te banka. Pas disha përleshjeve të shumta, fillimisht kemi arritur që rreth 20-30 vetë ndoshta. Kemi çatë gardin e policia e një njëtë në pjedestal. Momentin që jemi njëtë në pjedestal, aty do me thënë, ata u tërbuan, u bën, fillon të gjuajnë me armë. Pavarësi se qarë thot, he Kurani saj, apo Ramiz Alia në intervistat e tyre që ne, jo unë nuk do vrisja popullin tim, jo unë nuk do bëja popullin tim, realisht kur gju me armë, unë nuk e di se nuk gju për të vra popull, sepse të ke funet e të dorë nuk e komando do të asë he Kurani saj, asë Ramiz Alia, ka i ushtari. A i ushtari mund t'ja jep të menjet, t'ja jep të direkt. Ha? Por duke qenë edhe pak pjesë lartë, edhe a i, ata duke qenë mbi ato shkallët e aty dhe populli ishte më poshtë, ndoshta nuk i kapte se po ama armë. Shkak të pozicionit, ndoshta. Pozicioni i till. Po armë ka pas, armë ka pas, pastaj nëse nuk donin me vrap popullin e tyre, nuk kishim se mbushesh me snajpera. Tek banka kanë qenë snajpera. Tek muzeu kombëtar kanë qenë snajperat. Tek Pallati i Kulturës kanë qenë snajperat. Në 15 kaç kanë qenë snajperat, dhe ajo që është kryesorja pastaj në taracën e bashkisë kanë qenë snajperat dhe ka qenë e gjithë komanda e Ministrisë Rendit që komandonte forcat e tyre. Në atë moment, masi kemi
bërtit, kemi ulërit, nuk di, kemi gjujtë ati monumenti me grushta me drejtë, me shujtë, së marrë vesh. Dhe këta fillun sulmin frontal dhe me armë, thash, duke gjujt me armë, kjo jo se e thejmë unë edhe duhet jetë e vërtet, po kjo është edhe e filmuar, kështu që bëj çudi, do me thonë një gjë e filmuar, një gjë e dhënë, ajo që duket, ajo del atje dhe thotë, unë nuk kam gjujt me armë, po ke gjujt mos e, ose helikopteri që në arritë gjatë gjithë kohës si për kokës, se nga gjuhë është ashtu unë se marrë vesh. Unë di vetëm ka që jam plagos, në atë moment kur kam shpalos një flamur pa yll, në atë moment jam plagos. Ose jam vrarë, rëndësi ka, por ajo që ishte më e keqja ishte sepse edhe kur kam rënë ata më kanë goditur. Në shkupt kanë goditur shumë fizikisht? Fizikisht flasim gjithmonë. Pastaj këta çunat më kanë marrë dhe më kanë ngritë në krah. Kur më kanë ngritë në krah, realisht ata më kanë ngritë për të vdekur. U stepën, u... Se sido që tjetë shumë ndryshë. Turma u irritua, kërceu e gjitha në pjedestal pëstaj. Kjo është paka shumë në vijat përgjithshme data 20 shkurt. Ajo që është kryesoria... Një tjetër që është plagosur në atë moment, po nuk... Thuhet që është një tjetër që është plagosur në atë moment, por tashti, nuk dihet. Se kush është i plagosur, nuk e di, po unë di vetëm kaq. Është anonim, ose nuk. Unë di vetëm kaq që Gazeta Bashkimi e asaj periudhe në datë 21 janar ka një shkrim ku thotë në shesh është një i vrarë. Po se kush? S'kemi informacion. 21 shkurt, më thonë. Me 20 do të thonë të nesërmen, Gazeta Bashkimi, Zëri Popullit jo, Gazeta Bashkimi ka këtë lloj artikulli. Ajo është në arkiv, është i pamit, të shofi kush doj. Me këtë nuk do të mohoj atë se janë plagosur apo janë vrarë njerëzët, kuptojmë drejtë, sepse gjithë ato gurë, gjithë ato shkopinë, gjithë ato përplasje me policinë, normale që do ketë edhe plagosur, do ketë edhe dvrarë, nuk e diskutoj fare. Por ajo që më ka bërë përshtypje gjatë 27 vjetëve është kjo tjetër që domethënë dalin persona të cilët çuditërisht 27 vjet nuk kanë ose 20 vjet nuk kanë fol. Nëse do të ishin real për mua do të kishin folur. Sa herë kam shkruar, sa herë kam folur, sa herë kam bërë, nuk kam parë ndonjë reagim të këtyre personave për të thënë jam edhe unë. Nuk dakord. Nuk mund dalësh mas 25 vjetësh, mas 20 vjetësh, ha? Dhe thush, dëgjoj se edhe unë jam, kam bërë këtë, mas i ke lexuar, ha? E ke lexuar historinë, e ke parë këtë lloj gjëje, ha? Dhe këto, e dalin të shqip. E shko dhe pasaj presidenti i futë dhe ka i dekoratë, dhe ata jam bërë martirët e demokracisë, sot. Deng pa markë, po, që në cikarë, njerës dhe njohë. Ju e keni refuzuar një të tjilë, mësa kam informacion? Unë e kam refuzuar dekorimin për një çështje madhore, jo për këtë që pse ka dekoru njerëz kotëm kotë. Kjo e drejta presidentit, marrë një shesagjike rrugët të dekuroj, ti thot ti e heroi i këti venit se ke vullitarin. Drejta ti, nuk fute mund aty. Kur më ka thirru në i ceremoni zyrtare për të bërë dekorimin, realisht kam shtangur pak kur u futan sallë dhe pash njerëz të cilët nuk i njeha dhe nuk e dija se kush ishim. Dhe ajo që është kryesoria pastaj, unë e kam refuzuar me një mesazh. Mesazhi ka qenë shumë i thjeshtë. Për sa kohë? Emri Hoxha dhe sot që flasim në këto momente, mban titullin Heroi i Popullit, unë nuk mund ta pranoj këtë dekoratë. Mund të ketë edhe viktima, edhe vrasësi, edhe viktima të kenë dekoratë. Ky është handikapi më i madh në Shqipëri. Dhe kur kam folur para presidentit, trupit diplomatik dhe gjithë pranishve, kam thënë vetëm kaq që për sa kohë politika nuk ka moral, nuk ka kurajo. Civile,
qytetare, politike, për t'i hequr titullin e Verhoxhës për heroi popullit, unë e refuzoj këtë dekoratë. Kur t'ja hiqni titullin, atëherë është gjë tjetër, historia le ta gjykoj si doj, por unë nuk e pranoj. Ajo që më bëri më përshtypje, nëse do të shofësh kronikat e 2010-s, të asaj dite, janë vetëm kronikat të cilat janë dhënë live, ja, direkt, se jepesh direkt. Dhe në të gjitha edicionet e lajmeve, në të gjitha gazetat e të nesërmes, çuditërisht nuk thotë asnjë laf. Pra, unë i kërkova me veprimin që bëra, i kërkova që të përcjell një mesazh të politika. Pra, atë që unë kisha kërkuar që është në 94-ën që ti hiqish titullin e Enver Hoxhës dhe të dënohesh Enver Hoxhën për krimet e tij, ha? Ose nëpërmjet Enver Hoxhës kuptohet se thash hajde ngjeni nga varri edhe bëheni, por nëpërmjet ti i gjithë sistemi të dënohesh, të gjithë heshtën. Më erdhi shansi për ta bërë edhe një herë publike dhe për ta bërë para mediave, para trupit diplomatik. Mbaj mend vetëm ambasadën gjermane që më ka taku për këtë veprim. Dhe çuditërisht thash, e gjithë media heshti, e gjithë e shkruar dhe vizive heshtën. Nëse do të kishte ndonjë atë që më thoshin kur isha jashtë, atë që më thoshin që është e çuditshme, thoshin se si ka mundësi që nuk e pasqyron një media këtë. Një akt të tillë është vrasja e dytë e diktatorit që bën. Kështu e gjykon, janë media e shitur për mua. Me fjalë punojnë me kasetë, atë kasetë që i dha presidenti atë bëri, e kupton? Dhe kaq, asgjë më tepër. Këto janë ato që të thash që është në fillim që ajo demokracia e parë e shëmbur me atë shtatore, sepse gjithkush sot mund thotë nuk ishte ndaj gjë, se ishte gjë bronzi, e kupto? Por mos harrojmë se ishte krijuar, Armizelia kishte lejuar pluralizmin politik, ishte krijuar partia e parë opozitare, ishte krijuar partia e dytë dhe e tretë, si që ishte partia republikane dhe partia socialdemokrate. Në këtë ishte bronz, por ishte edhe një simbol në fund. Por ama mos harro se ti ishe, po themi, një vënd që shpalle pluralizm, por ama kishe një simbol të diktaturës, që do i falesh për ditë, do i shifshe çdo ditë, çdo sekund, çdo moment. Por bashkë me të, unë them se u vra dhe frika e njerëzve, ka shi diktaturës. Vërtet, në dy korrik ne patëm atë përleshin e njërë, u futëm në parambasadër e njërë, po mos harro se mas këti dy korriku ka patëm një presion shumë të madhë, patëm një miting shumë të madhë. Xhelil Gjoni ka folë shumë ashpër aty. Nuk di, do më thënë, fjalimin më i ndyrë që mund të kem një gjuhë. Diktatura vazhdonte të jetonte. Jo të mbi jetonte, po të jetonte. Dhe 20 shkurti këtë bëri që i hoqi popullit frikën. Po të tregoj edhe nga ana tjetër që nëse ka një lëvizje popullore, e cila udhëhiqet për interesat popullit, nëse kjo sindikat e krijuar i dha shpresën këtij populli, ne e treguam vonim veten pastaj në maj kur rrëzum qeverinë e Nanos. Qeveria e fundit komuniste ka qenë Nanos e vitit 91, që u Wilson Ahmeti, qeveria tranzicione që u bën pastaj zgjedhjet e tjera e mthe thash. Domethënë dy data të cilët janë mjaft, domethënë se për një popull, për të që tregojë që vërtet kur ngrihet një popull, nuk ka qeveri, nuk ka diktaturë që ta ndalë. Në 20 shkurte dhe maj i 91-shit, pra rënje e simbolit dhe rënje qeveris, Nano tregojë që populli po ngrit, nuk ka qeveri që e mba më.
kjo ishte... Do të mërkohë që ju nasohet ato momentet asaj kohë, pra të vitën 90, pikërisht me datën 20 shkurt, si shifni protestet e sot me krahasuar me ato kohë? Si shoh protestat e sot? Ta thash edhe herë. Ju keni qenë i pranishëm me këto 3 ditë që po zhvillohet protesta. Ne jemi mësuar me protestën. Domethënë, u rritëm në protesta, se kemi bërë protesta gjatë 27 viteve, kemi bërë protesta bomba, kemi ngelë në për bulevardin. Qëfar i mungon protesta sot? I mungon. Dhe gjo, sot, unë përkujtu një Partia Demokratike përkujtoj 20 shkurtin dhe kryetari Basha e deklaroj që është dita simbole dhe kërkoj të ripërsëritesh me këtë protest. Në atë tubim që ishte, domethënë që u bë atë takim, unë fola dhe ajo që unë kërkova pjesëmarrjen e qytetarisë Tiranës. Unë shoh që Tirana nuk po lëviz. Nëse do marrë para 3 ditësh kur nisi procesi, me datë 18 që nisi protesta, po të marrësh një bulevard, i cili është të mbushur, realisht, nuk po vej numër, për mos me i hynë hak asnjënit, por njëkohësisht shef që të gjithë kafenet e Tiranës, gjithë rrugët e Tiranës janë po plot. Çka do thotë që këta njerëz nuk vinë me unë bashkangjit kësaj proteste. Në një shkrim timin kam thënë që diktaturat lindin kur është popullat dhe jo popull. Nëse duhet bëhemi popull, duhet protestojmë. Se vetëm popujt reagojnë. Popullatat janë turma njerëzve që i ikin kopt, s'ka as dinjitet, as personalitet, as gjë. Pra, po ta shofësh në të gjithë tavolinat e kafeneve, të gjithë diskutojnë dhe të gjithë janë të pak kënaqur me qeverinë. Me këtë lloj qeverisë janë të pak kënaqur. Gjithë më flasin për kanabisin, flasin për vrasin, flasin për vjedhjet, flasin për taksat, për çdo gjë. Por çuditërisht nuk po vinë protest. Çfarë i mungon protestës? Se çfarë i mungon protestës, realisht nuk takon mua, ta them. Organizatorët janë ata që e shohin. Por unë ditë them se Basha do t'a gjej, gjykoj se do t'a gjej atë çelësin magjik të protestës. Gjykoj se do t'a gjej. Çfarë nuk kupton kur thonë se do t'a gjej? Them se do t'a gjej. Jam i qik skeptik. Si e parashikon që do përfundojë kjo procesë? Dëgjo, atëherë qoftë themi si e parashikon, unë pamërsisht se jam shumë kritizer në edhe natyrën time, por duke qenë edhe pak idealist, më shumë se sa duhet, duke qenë se gjatë gjithë këtyre viteve ja kam kushtuar jetën këtij vendi, anë qoftë edhe tradita familjare, më thash. Persekutimi. Janë gjitha bashkë mblidhen edhe unë e shoh çik më ndryshe. Por megjithatë them që unë prapse prap ngul këmbë dhe them atë që unë e shoh që Rama do dorëzohet. Mënyra për të dorëzuar janë shumëta. Por ka edhe një gjë tjetër sepse vërtet mund mos ta bëjnë 100.000 vetë, 200.000 vetë, mundet mos të dëbëjnë ty ta lëshosh atë karrige. Por mundet edhe një njeri i vetëm të bën ty që ta lëshosh atë karrige. Ai pjedestal, nuk erdhën 100.000 vetë e shkullën, a? Pak vetë ishin që e shkullën. Tjetë. Kështu që, gjykoj se duke pasur edhe një dështim të në gjitha fushat.
Por ajo që është më kryesore, duke pasur një dështim në reformën për drejtësi, pasi pon këtë studio, kam deklaruar që kjo reformë do të dështoj, dhe realisht ka dështuar, them se duhet hapur rruga ajo që unë kam kërkuar para 2 vjetësh, e ke lexuar se e kemi diskutuar këtë temë që kam kërkuar qeveri teknike. Do është pak vonë për ta kërkuar, jo e pa mundur, po është vonë, duhet ishe kërku më përpara, se duhet të lesh një hapsirë më e madhe për të krijuar ca gjëra të tjera, por me gjitha të, edhe për kaq sa jemi, nëse duam që Shqipëria vërtet të jetë një vend si gjithë Europa, si që kërkoshim ne në atë kohë, i nevojitit që të ketë një qeveri teknike për t'i dhënë qytetarit në radhë parë, jo partive politike, po qytetarit, për t'i dhënë besimin në votë. Ne dim shumë mirë që në Shqipëri vota blihet edhe shitet. Nuk mund ta mohoj njëri. Një jurisprudencë ka një thënie të bukur ku thot një fakt i bërë publik nuk ka nevojë që unë ta faktoj më. Sepse është i bërë publik. Gjithkush e di që vota është bler. Dinë edhe çmimin. Ai thot 50.000 lek, 30.000 lek, 10.000 lek, sipas zonave. Dakor? Pra, kur ti blen votën, çfarë besimi kam unë që do të fitoj vota ime apo do shkoj aty ku duhet. Kështu që kodi zgjedhor, duke qenë se tash është momenti që duhet bërë kodi zgjedhor, unë prap ngul këmbët e ajo qeveria teknike, po qeveri teknike, jo qeveri teknike politike. Duhet bërë kodi zgjedhor, duhet bërë... Është pak e pamundur për realitetin tonë shqiptar, do të thonë një qeveri teknike, siç thonë ju. Dëgjoj. Unë ditë them vetëm kaq, që kur e them këtë lafe që them qeveri teknike, do thotë që kam një ide, apo kam një diçka që e them, se nuk e them kotë. Nëse do jetë qeveri teknike, do të thotë që partitë politike do jenë jashtë kësaj qeverie, dhe qeveria do punojë thjesht për zgjedhjet. Dhe dy partitë politike, ose dy kamet, më mirë të themi, dalin fushatë në mënyrë të barabartë, pa mbështetjen e qeverisë. Si tha, ja fusha e Majdan, urdhër bujër, kushteti Zotit ta fitoj. Mirë po, nëse ti nuk je në pushtet, nuk je në qeveri, ati votuesit i hikën ajo frika që ti do rrish. I hikën ajo frika që ti je ministër dhe kam frikë se do mbësh diçka. Pra ne them një qeveri teknike. Jo qeveri me marrë të shi, si me thënë, funksionarët e partive me i bo ministra. Po që e këshu pësa e më mirë dhe e fare. Së Merkoqi, unë të falenderoj për këtë rëfim. Falenderoj të ju për ftesën, për të përkujtuar dhe njëherë këtë ditë, e cila është dita e popullit shqiptar, dita simbol, e cila politika, prap këthejme të politika prap nuk ka arritur që ta simbolizoj dhe ta bëj fest komtare. Qka do të thot që edhe vetë kërë erdi ky kryetari bashkisë Tiranës, tha unë çdo fest Tiranës dhe ta festoj. Po që ditërish, 20 shkurdin që është festa më sublime e këti populli, heshtë. Edhe kjo është një frikë. Edhe kjo nuk je pasi garanci për të nesërme. Për kundërzit, je pa të idejnë e vazhdimësisë të tyre për
disa herë që flitet për figurat e diktaturës, aq herë këta do gjen një moment, do hikin nga shtetit, do dalin, kanë mbledhje, do ikin, bëjnë një përvjetora, në gjë në njërin që ka vdekur, që si hyn punë, që nuk e ngren dot zërin ai, se po ta di mësin në kokalare që një komunist shkon i ve dekoratën apo çohet për vorrë. Po, a është e vdekur, a hajde luaj me të vdekurit tash. Kjo i duan Shqipëri, duan të vdekur. Edhe një faleminderit zotë Marko. Faleminderit edhe juve. Të nderuar të shikues, ky ishte këmbëshkrim për sot. Ishim me Fatmir Merkoshin, i cili na rrëfeu pikërisht 20 shkurtin e viteve 90 që solli ndryshimin, më thonë, kalimin nga diktatura në periudhën e sotme në demokraci. Unë le të takim sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natë e mirë.